Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Po bashkimo. Urdhroni. Si po jeni? Mirë. Ne ka katunët dhe ka vajës. Po. Presim shumë të bëtetë e në të bëtetë. Me për ka në të bëtetë. O gjinë këdhuma, o në lëli e që bo fushatë në për kavaj. Me për kohë në rëgjindës. O, ka lafe, vetëm lafe. Kush për punin? Në vitje për punin, të për lafe. Që përëmdimi të bëjë këna? A i që përla për dit, apo kje që përëmta për dit? Për jena, se zbo kjo këshmu në shu. Të bëtet, të bëtet. E në vitje përna për gjithë të bëtetet. I me për parë gjithë, gritë dhume vetëm lafe. E pëse të efe të joj hërë? Qartë. Se pëse e tjetë punon, nuk ka lafe. Qartë, qartë. Juaj, jemi në hapësirën dedikuar të rësisht zërit të qytetarve, ku unë juftoj që të sjellim realitetet tona. Urdhroni. Po, përshëndetje, mirëmëngjes, Hoxha. Mirëmëngjes, urdhroni. Në lidhje me shkrimin gazetën Panorama sot, për dëmshoblimin e të pëndjekurve politike me një... Po, është një listë të shtesë e Ministrisë së Financave. Po, pa atëherë, afati kohor, pra aplikim ka qenë 107 orë. Erdi zjetori, kaloi janari, po vjen marsi. Po? Ju lutem shumë, Ministrisë Financës, ose zvarrisën me këtë proces. Herë pas here trashëgimtarët edhe të burgosit, drejt për drejt, përfitusit, bëjnë aplikime, herë pas here, një herë në 3 muaj, apo një herë po. Në muaj, si që e parashikon ligji edhe urdhresat e VKM-së qeverisë. Ky është një detyrim kushtetuesja e ka, çdo lloj spektri politik. Sot kanë dalë emrat e kësaj liste shtesë që janë përfitues, janë në gazetë. Po, e kemi shqetësimin ke ko afati i shtyjes her pas here, shtyjes afati edhe me 3 muaj të tjerë. Po. Po dozim dokumentacioni, po një pjesë e trashëgimtarëve i kanë dorëzuar prenda afatit. Dokumentacioni e kërkuar, pra kur certifikat, llogari bankare. Pra, ama mos tavonoje Ministria e Financës. Kur do t'jepen paratë? Kjo është kryesorja, po. Po sigurisht, e për këtë kemi shqetësimin si shoqatë kombëtare. Unë ju falenderoj që sillni shqetësimin tuaj, ju vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, zoti bashkë. Urdhroni, lutem. Qas nga Durrësi? Po. Jemi mbi 45 familje. Vetëm mbani mirë telefonin se vjen dhe ikën zëri juaj, po. Qas nga Durrësi? Po. Jemi 45 familjar. Që kënë nga ka djek nga Gjoka Pjusa. Nga ju ka nequr? Kemi që në loje private, ke u i sjesët, Gjoka Pjusa. A, keni që në loje private dhe jeni shkurtuar, janë shkurtuar vëndet? Jo, nuk jenë shkurtuar, sa të vene kanë gjetë poshë. Po, ne nga kanë hequn se Gjoja nuk e kuptuj se i kanë hequn. Një minutë, qartësoni pak zërin të ojo, dygjoj shumë dobet. Po të një mizioni? Po një qikë më mirë, flisni, ngri e zërin. Unë glas njëre nga Durrësi, jë kam qënë kulojës i policisë private në Durrës, kemi silësi. Po. Edhe të gjithë te, në kanë heshë nga puna, që e se unë juve në bëhet dhe punë. Me për cilë është motivi që ju kanë heqën nga puna? Motivi ne, që në rahat puna jo, që ne në kanë tonë një asistencë, sociale, ekonomisim, malë për asistencë, në i malë për punë. Jo, ju dëgjoj shumë dobët, zotëri. Ka problem telefoni juaj ose zëri juaj? E pa, unë ju dëgjoj shumë dobët. Me gjithë atë shpresoj që publikut ju dëgjoj mirë. Ndani me publikun problemin tuaj. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Urdhroni, lutem, flisni. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëre, unë kam dy shqetësime. Shqetësimi i parë. Shqetësimi i parë është që i përket Erion Velis, ta? I cili kërkon votat e këtit poplit, ta? Dhe nuk i përgjigjet, nuk i kuptoj çfarë katastrofe ndodhet në pra autobuzat, sidomos linja e Unazës, zoti bashkim. Pra të ushtroj kontrole në shërbimin urban në kushtet e pandemisë tani. Pa tjetër, sepse këto unë dje kina sha edhe fatorinën, edhe shoferin, i cili na thoshte që sepse ne kemi një përgjegjës i cili me nder nuk e qanë fare për këtë popull, unë duhet i themë Erion Velis që duhet të bëjë kontrole sepse vetë
e pohoj Fatorino, i cili tha, ne në këtë linjë, sa e bordi, kemi pas ta 8 autobuza, na i kanë heq 4, dhe me 4 autobuza silën në të gjithë unazën. Po të shopës, zoti bashkim, e disi si shtin me njëni tjetrin. Pra duhet të bëdë një organizim tjetër i shërbimit urban në këto kushte pandemije. Të shtohen autobuzat, zoti bashkim, sepse pandemija po shtohet edhe më tepër. Dhe problemi dytë? Dhe problemi dytë është që për neve nuk ka vaksina. Për cilët neve? Po për përfullsin, e thjesht. Po pra, do filloj në mënyrë masive kur të vinë një sasime e madhe, u tha. Sigurisht që ka. Po deri kur më zoti bashkim se po vdesin njerëzit, nuk e kuptoj. Shpresojmë që të vinë sa më shpejt. Kryeministri tha që së shpejti mund të vinë një gjë masive, një sasi e madhe vaksinës dhe kjo do të sjellë edhe vaksinimin masiv. Të lutem edhe zoti bashkim të lutem. Po. I thuaj Erjan Veliut të morin masa po autobuzat e unazës sepse nga tregu dhe deri këtu që inxhinieria e ka bërë për një orë. Qartë, unë ju falenderoj që sillni probleme konkrete, shqetësime konkrete këtu në emisionin tonë. Kur shqetësimet janë konkrete dhe emisioni ynë bëhet me i dobishëm për sensibilizimin për zgjidhjen e tyre. Urdroni. Olo. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Qytetari, presim telefonatën tjetër. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zog Bafin. Urdroni, lutem. Të falenderoj për pasimin e shtypit të ditës. Urdroni. I papërsëritshëm. Më bëri përshtypje konfrontimi i policisë bashkiake të Veliajt në selinë e Feredes me presidentin e Republikës. Po, sigurisht, ishte një ngjarje pazakont, po. Një rast i pazakont, për mua e turpshme. Po kjo mua më duk një hakamarrje politike. Ku që me para që 4 vjetë për ta liruar atë institucion, ka pas 4 vjetë dispozion për ta liruar institucionin. Dhe nuk do të mërë, se kam rezervet e mija për presidentin e Republikës për thjesht për ilirë metrën, kam shumë rezerva, por do të them këte, nuk jam juristu, po presidentin e Republikës nuk në asë një rast dhe në asë një rastan nuk preket. Nuk preket sas presidentë e Republike. Ka emrin president i Republikës, pra është prekur a Republika. është komandant i forësat përgjithshme të armatosura. Mirë po këtu, një farë mënyrë, zoti bashkim, e më thanë e tjetër, një farë diktature e moderne, pa kam gjikun e në Verhoxhës, u instalohet të Shqipëri, e ku nga e dirata. Nëse një njëri, nuk e një dirama, nuk ka se parme në kokë. Vetëm di parlament në kokë që të kesh, do të anjë fëtë në Tirana. Por instalon një diktaturë si pas neje, moderne, pa kam gjithë në Verhoxhës. Kam ledhur aty dhe pleqer dhe plaka. Edhe shi që a thote e plaka. Do të kemi pas shumë matë mira në sistemin e diktaturë real. Ku ishin matë mira të atërë, shumë matë mira se sa sot? Ku ishin ata? Që ishte marë prona liria dhe të dejtat. Që kjo ishte palë të ashtylla korizore e një kombi. Po këtu, unë do t'jenë me mërën kokë shqiptarë. Do t'jenë me mërën kokë dhe të bashkim. Më të shonë bindet politike. Jo, absolutisht. Në mënirë të bashkuar, të mënirë se 5 prilë, që me dhanë goditën më të fuqif me kësaj bandët qeverise. Ose, me të vërtet bandët dhe të bashkim. Besoj se më kuptonë. E qartë dhe mënimi juaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjesë. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Urdroni, lutem. Unë kam një shqetësim, janë dy ato në faktu. Po? I shqetësimi pare, është problemi këtu, unë jam rrethmoshës 62-63 vjetër. Po? Edhe nga 9 vjetër këtu i kam mërë siguracionet i bëjmë Moskjevit, ka qenë privat. Po, flasë para 9 vjetër, tani, ato, a jenë vjetë i parë. A i saj ka ta shkevje e mandje sigurimet, se në kytë ne i ta shqipecioni, thonë ata delë pak, se i kryshmat janë, në më zemë atë ko, amë të mdo. Po? Kryshmat në të ko, ne si sa në gjatë i të në verit parë,
Jo këti dhe në veri, se kështë ka faqë dhe në veri në njësëm. Pra mënyra se si logaritet të pensioni penalizon qytetarët të njërë. Po, e, përsi mënyra si logaritet, në qëfaj kemi në si popull të ashtë të di, që jemi jasë e kohë. Edhe e dyta? E dyta, për vaksinat, mos të gjinje një që s'ka, vaksina ka plot. Ka, e ka len Gjermania, vaksina di la Franca, i ka len Italia, këto, se ne ka t'i bjeri, ne i nga i një qafë shpejt e shpejt neve, edhe që e në veri ty që, që t'i bjeri shpejt e t'i ka plot nga ta, sa ka s'pëj bejnë vaksinat, t'i bjeri këtë nga neve. Edhe ata filluan e liruan të një më duke disa shtete? Po i liruan e të s'pëj bejnë ata, këto, zë zë neka, zë ka sa kjo e do. Ne e të nga pinë neve, këto, a i nga i një qafë shpejt e shpejt. Qartë, qartë, edhe mendimi juaj. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni. Urdroni, mirë mjes. Mirë mjes. Urdroni, u lëdëm. Dë gjera kisha. Po? Më shumë për presidentit. Po? Se dë gjoj shumë komende për presidentit. Po, sigurisht. Pas ngjarjes në zyrat e Frymësore Demokratike, ka pasur mjaft diskutime qytetarësh për këtë ngjarje. Jo, po, më... Dëmëtënë, në qëllë se aji është president, ka një gardë që e ruanë, që e bëndëm se në tjetoshin që kishte shumë fityrat të dyshim, ka shumë... E ke presidentin, nuk do të cilë e si rrugaqët. Veri, presidentin qëllë me grushtë, tjetërin apo të ndiri për jashtë. Për nuk e qëlloj aji, për hirë të dëvërtetës? Vete Monika qëllon me këpucë, vete presidentin qëllon me grushtë. E shqipëse është edhe me këta të betë shtetit. Se kjo e hevë kalon majtas, e kalon djatër. Ose marrë vesh, qa është, si parti. Qartë, qartë, edhe pa qartë situaj. Po, unë ju falenderoj dhe ju veqësit dhe ju mendimin tuaj shtu si që keni në emisionin tonë të hapur për të gjithë. Urdroni. Mirë më ngjesë. Mirë më ngjesë. Unë dhe desha të trajtoj sot se çfarë trajtimi ban media, shtypi dhe politika diktaturës komuniste. A urdroni, flisni. Sigurisht që para pak ditë në gjum një deklarat të një inxhinierje që tha pat më shumë të mira se përqia e sistem. Pa? E në du t'i përgjigjem në emisionin tuaj. Pa, flisni. Zonja Luljeta, pat shumë të mira e sistem. Pat 6900 pushkatuar, pat 36000 burgosur politik, pat 50000 familjet internuar, pat 100000 familjet shpallur, deklasuar dhe kulak, pat pushkat... Po flisni pra. Personi të cilit po i telefon... I bie telefoni, i ra telefoni zotris, urdroni. I lutëm zotëris që të marri për sëri, për të kapi linjen për të plësuar mendimin e ti. Urdroni. Bëshqipa mi mjes. Mirë mjes. Urdroni, lutëm. Dëshë me të thonë që rëjen ishtë aji para forës e vetë, aji i tret i para këtit, janë njerës që janë politikë, flasë shumë për politikët. Po. Po pa të mundësi, këto njerës që janë shumë flasë shumë për politikë, një ti i njefë, sa dalë, sa flasin, mos i le hapsin shumë. Ky televizori jot është për halat e popullit. Po, edhe kur e gjykojmë politikën, edhe kur e gjykojmë politikën, unë sugjeroj ta gjykojmë në këndvështrimin qytetar, jo të militantit, po. E po mirë, po mirë, po ja këto janë militantë, edhe ky që fortë është i përsekutuar. Edhe ky. Po mirë, ai do të ngrej problemet që ka kategoria që përfaqëson apo jo. Ai vjen një emision kështu. Qartë, qartë. Se unë këtë dënim dom. Qartë. Tani çfarë keni për të thënë përveç sa i vërejtë? Unë desha me ngajt problemin e pensionistëve bashkëmarrë. Po flisni. Kam marrë një angazhim që fillim fare kë. Flisni. Flisni zotri. Mos i ngaj pensionet. Edhe unë i propozoj këtit. Kujtë? Që të faktën për ne pensionistët që si shkojmë e me ngajtë vetëm boj indeksim, boj indeksim, vetëm indeksim, po? Që ka mua kjo si nuk nga pensionet, të faktën e shqive që petjen të abandonum, kënë një gjithë jashterit fëmit, kënë njët vetëm, pa dhe të hapi si që ka bo, të kazët të ripozë, e thonë, tim ledhe këto pejt, pensionet që i galon dhe pensionet që shërakin në galon këne, e të faktën dhe jabi bukë dhe hëngër, si e këto, këto shpit popullor që i hajnë nga i pjatë cupë, parën të bëni një ndërtes,
si që thot bada 40 posa, etim neve këto, këto pejtjen të abandonu, se është gjinaf punu gjithë jetën, fëmijët ja abandonu për halë dhe për qefit, se hike një shtetit se dhe të dut në të familje, se këtu s'ka punë, s'ka tarme, të shi pejt njerëm, pensione s'kan, kujdes s'kan, qëko është shpital, dhjetë që është funë shpitalit, të faktën, kër vjetë dita me zdek, më zdesin rrugve. Të menoj e kjo me kjenë ka unë majtë, të manë si socialist, të menoj për këtë stresin e vafër. Qartë. Më të ne flasë për Durësi më shimo, se unë jam nga Durësi. Po? Si nuk hoqën dorë me këta tërtoharët më brudhet, po si nuk ka një lulisht e Durësi më bashkim. Nuk ka një lulisht e më, dhe në për qytetet tjerë, shkosh një firë, ke kjeza shosh firin me lulisht e me hapsirë, Durësi e myllën edhe pagun sportive e bën palat. Edhe lulisht e një maj e bën palat. Që është shumë e Durësi më bashkim më, qartë, e kejtë për Durësi në kërë e shofë. Qartë, sigurisht të vazhdoj me të tjerët. Urdroni. Urdroni, minë gjesë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Bashkim. Po? Unë do të ngre një shëtësimje për televizorin të uj. Po, për në qëse dhe... Televizori juj me këtë raste, këta njërë që ngrejnë disa probleme, që kërgërinë ta lidhin probleme e 50 vjetë me problemet e tanishme, që po ta grasësh për 5 vjetë, vrau 3.000 vetë Sali Berisha. Kurse, e ndërhoxha me partinë e punës e 50 vjetë. Ata dhe nuk e mbra pa gjyë. Zotri, zotri, keni në një problem konkret? Apo, problem konkret? Jo, për politikë më staboni këtu, ju lutem. Fushatën, nuk kemi për fushatë. Ju a kam prerë telefoni dhe një ditë tjetër më përpara, pikërisht për këtë arsye. Ju lutem, ju i digjoni dhe vetë qytetarët që shqetsohen kur devion emision ju në shfrime militantës. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutem. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Bashkim. Urdroni, ju lutem, flisni. O Bashkim. Po. Ma po të flasë këtu nga Durësi jam. Po. Si e shkjo punë e invalidve që hipen në autobus edhe turturojnë nga faturinot. Si të të bëhet kjo punë këshu? Si, nuk gjenë trajtimin e denjë në për autobusat, do në thoni. Po në për autobusat, mërtin, në i kërkujnë bileta, njëse që janë të, një fjallë të smurë, që janë pajisur me libreza. Kanë librezën, kanë statusin dhe u kërkujnë bileta. Po pra po, edhe nuk është pak, po që nga Koriku, ka filluar dhe vazhdojnë kjo punë këshu në Durës. Qarë? Se kjo të bëhet këshu? E keni fjallën për shërbimin urban në Durës në këtë rast, po. Nuk e di se si me ndoni qeveria, se si me ndonë kryeministri jonë, që e lejon një diçka të kësaj natyre. Qartë. Kam përshtypjen që është një, duhen disa kontrole nga pushteti vendor në këtë rast. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni shqetësimin tuaj konkret. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Alo. Urdroni, ju lutem, flisni. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Je i nderuar dhe i respektuar. Kam një sugjerim në emër të qytetarëve. Po. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, flisni. Flisni, ju lutem. Dëgjoj. Po sigurt. Sa të jetë gjallë Sali Berisha. Po. Ilir Meta. E me kompani, populli, çdo njeri nuk do gjej qetësi, sepse vetani në fushatën e zgjedhjeve të ata nuk ma një qëndrim për vlerat për shqiptarët e ndershëm që punojnë, kanë derdhë djesë. Pra ndaj aty o bashkim që je aty, nuk duhet të lejoq ato gjeste për ligat të Sali Berishës edhe të Ilir Metës që ben si president dje shambull të keqi mëre ti ndërruar. Po, unë ju falenderoj dhe juve që silni dhe ju me ndimin tuaj. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutëm flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Kisha një problem. Po, flisni, ju lutëm.
për këto vaksinat, AstraZeneca, po, që thonë kam blokimin e gjakut, pikën e gjakut. Po. Tani unë jam, kam një vit e gjysme që po bëj këto ilaçet e pikës e gjakut. Më ka i frika tash ta bëj vaksinën të mos e bëja 75 vjet. Tash që ose ajo i blokon, tash në gjak, pikën e gjakut, unë do ta kem shumë të vështirë të blokoj fare pastaj. Po kam përshtypjen që për këto duhet të dëgjojmë mjekët e specialistët apo jo? Po ta specialistë pas kim atje i si jep eksakt. Edhe po të marrësh atë si e ka e piperën, ai do ndihmojë ti ramën. Ska në një përgjë, qa, këtu, por e këtu s'kem besim dhe asë njeri, besim. Në asë njeri s'kem besim. Tu ka talë vetë ma i gjatë, në atelë ati a hymë, në atë ere të venë, ati, dira dhe më farëspe, pirë këtëja, e dhe të ngorë populli, po, qa, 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 Po nuk është me detyrim. Shikon, nuk është me detyrim vaksina dhe mbi të gjitha bëhet me sugjerim të mjekut të familjes apo jo. Po mirë, bashkim jam dakord me këtë. Po unë do dhe mjeku i familjes që ndjek nga ana shëndetësore situatën dhe jo nga ana politike siç ndonjëherë dëgjojmë që të flitet. Unë ju falenderoj se të qoftë që sillni këtu një pjesë të realitetit. Është realiteti i njerëzve dyshues kur dëgjojnë lajmet lidhur me vaksinat. Urdhroni. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, desha me formë bashkimit. Po bash po flasim, urdhroni. Po. Bashkimi sikur nuk po flet me mua. Mos dëgjoni në televizor se do ngatrojeni, urdhroni. Po. Kam një problem. Po cili është problemi që doni të ndalni me publikun? Dizo, unë kam problemin këtu se ne jemi në mosh mbi 63-64 vjeç. Tu në Paskuçan nisim. Po. Edhe jemi shumë të izoluar këtu me Tiranën, me argëtimin ton si mosh e tretë. Edhe kërkoj nga ana juaj që të rësidhe ki problem, që ne të kemi mundësi ku të argëtohemi. Cili problem? Dhe qëfar konkretisht? Duam problemin që ku të dalim neve, më thuaj ti mua. Pra, duhet keni disa ambiente për moshën e tretë në zonën tuaj, thonë jo. Po. Nga cila bashki varen jo? Unë nga bashkia e Kamzës. Nga Kamzë, a kështu që adresimi juaj është për bashkinë e Kamzës për të krijuar ambiente për moshën e tretë në këtë zonë. Për moshën e tretë, se ne nuk kemi ku të dalim, ku të argëtohemi, ku ashtu. Unë ju falenderoj që dhe ju sillni shqetësimin tuaj, ishte telefonata e fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.